Tre mënyra që më ndihmuan mua të manifestoj më shumë para, por që do t'ju ndihmojnë edhe juve. Tre mënyra konkrete që faktikisht ndihmojnë që ti të përfitosh më shumë para. Mënyra e parë, të zgjidhësh një problem që njerëzit kanë. Shumica e njerëzve nuk e vrasin mendje për të zgjidhur problemet e tyre, dhe nëse e shohin që një person ka arritur ta bëjë këtë gjë, ata do dëshirojnë këtë mënyrë që ta kenë sa më të thjeshtë dhe do të paguajnë për këtë lloj gjëje. E dyta, përmiso produktin tënd. Shumica e njerëzve janë të fokusuar që të përfitojnë lekë, që të marrin lekë nga tjerët, nuk e kanë shumë fokusin që të përmirësojnë produktin e tyre. Nëse produkti yt është i mirë, do ta shes vetë veten e ti, sepse do ndikoj realisht tek njerëzit dhe nuk do jenë thjesht prallla apo mashtrime. Dhe treta, vendose veten në shërbim të tjerëve. Njerëzit mbajnë mend mënyrën se si ti i ke bërë ato të ndihen. Nëse ti realisht ke qëllimin e pastër që të ndihmosh njerëzit, pra ato do ta vlerësojnë këtë gjë. Me lek, me gjëra të tjera. Këto janë tre mënyra konkrete që do t'ju bëjnë juve të fitoni më shumë para.